Fatmir Ali Guda. Zoti Basha, çfarë qëndrimi keni sot pas 4 vitesh për reformën territoriale brendë mënyrë të jashtme nga rilindja është në agjendën tuaj politike rindarja territoriale? Nëse po, ku dhe në që mënyrë keni menduar të hartoni një reformë territoriale që ofron demokraci lokale dhe që t'i qëndroj si edhe sfidave të ardhmes? Fatmir, do ta shpjegoj edhe në zyrë se ke kërkuar takim dhe do të pres shumë shpejt dhe të garantoj që ajo që kemi thënë prej fillimit do t'i qëndrojmë. Sot keni patur një lajm nga Kongresi i Autoriteteve Lokale me cilën pata rastin të ulen të diskutoj. Reforma territoriale, për fat keq, siç e paralajmëruam, është dështim, nuk ka më demokraci, nuk ka më përfaqësim qytetarëve, fondet nuk po shkojnë për më shumë investime, por për fat keq, po shkojnë për të punësuar njerëz të cilët nuk bëjnë një punë përveç se janë qoka të partisë në pushtet. Dështimi është i plot, demokracia lokale është shkatruar, siç është shkatruar demokracia në nivel qendror, prandaj një orë më parë kjo situatë duhet të ndryshojë. Prioritet për ne është një reformë territoriale e cila t'i përgjigjet nevojave dhe shpresave të qytetarëve. Po, jemi për një reformë të re territoriale, një reformë të re të pushtetit vendor, jo thjesht dhe vetëm një hartë të re, por një reformë që ta sjellë pushtetin vendor me të vërtetë pranë qytetarëve, japë jo thjesht kompetenca, por dhe fonde për të kujdesur për aspektet e përditshme të jetës së tyre.